Një instalacion arti i publik me 8000 domino gigante e krijuar nga Station House Opera o ekspozua në Toronto, Kanada. Projekti ushtri në një hapësirë prej 2.5 kilometrash. Dominot u vendosën përgjatë rrugëve dhe parqeve, teksa vullnetarët përgatitnin itinerarin. Elena Altman, drejtoreshe ekzekutive e hapësirës publike të Torontos, tha se ky projekt mundësohet vetëm falë vullnetarëve. Magjia e këtij projekti është se përcjell gëzim për të gjithë ata që e shohin. Bëhet fjalë për një projekt që mundësohet vetëm falë të gjithë vullnetarëve, të gjithë partnerëve, të gjithë aktorëve të qytetit që mblidhen për të realizuar atë. Ky projekt kalon nëpër shtëpi, biznese, rrugë, kështu që na është dashur të marrim shumë njerëz në bord për të realizuar atë. Por unë mendoj se të gjithë e shohin me kënaqësi këtë projekt dhe në një farë mënyre kanë dashur të përfshihen. Drejtoresha ekzekutive e hapësirës publike të Torontos theksoi se mesazhi që qëndron pas këtij projekti, dhe pse ne jemi vërtet të emocionuar për ta sjellë atë në Toronto tani, është sepse dëgjojmë vazhdimisht për mungesën e lidhjes sociale, për njerëzit që ndihen të izoluar dhe të distancuar nga fshinjet e tyre. Është një shans për njerëzit që të bashkohen, të jenë pjesë e një angazhimi kolektiv dhe të ndihen më mirë, theksoi ajo. Duke sinuar të luftoj izolimin social, projekti kërkoj 250 vullnetar, të cilët morën bluza, çanta dhe ushqime falas. Efekti domino u zhvillua pas dite, duke zgjatur rreth gjysmë ore, dhe krijoi diçka vizualisht të mrekullueshme. Projekti jo vetëm që shfaqi krijimtarinë artistike, por gjithashtu promovoi angazhimin dhe lidhjen mes komunitetit.